është një moment kur përpara shqiptarët kanë dy rrugë. E para që na afron me integrimin në Bashkimin Evropian dhe e dyta që na largon. Ne kemi zgjedhur dhe po punojmë për rrugën e parë. Opozita, udhëhumbur, ajo në rrugë ka zgjedhur dytën. Prandaj sot është momenti që të gjithë qytetarët shqiptarë të reagojnë dhe të tregojnë se cilët prej këtyre dy alternativave mbështesin. Mund ta tregojnë këtë duke ju bashkuar përpjekjes son për të hapur negociatat, për të reformuar drejtsinë dhe për ndërtuar një shtet modern dhe europian, dhe duke braktisur ata që sot si ofertë të vetme politike kanë shashkat, molotovët dhe shkatrimin. They're learning the foundational skills to prepare for a new airframe, a new aircraft to come in. They have clearly been working with many helicopter platforms, and that already brings really good skills, which helps us to take and hone those skills for the new airframe.